Indeksi i çmimit të konsumit në muajin maj 2024 krahasuar me prindin negativ i tij ka shënuar vlerat 2.2% duke rezultuar me rritje prej 0.1% referuar të dhënave të Institutit të Statistikave në publikimin e fundit, ndërsa një vit më parë inflacioni ishte në vlerat e 4.7%. Referuar Instat, rritja vjetore e çmimeve në muajin maj është ndikuar kryesisht nga grupi ushqime dhe pije jo alkolike me 0.69%, pasuar nga grupi qira, ujë, lëndë të djegëse dhe energji me 0.42%. Gjithashtu çmimet e grupit mobilje, pajisje shtëpie dhe mirëmbajtje e shtëpisë ndikuan me plus 0.28% në vizon i stat në publikimin e fundit për muajin maj. Ndryshimet vjetore të grupeve kryesore krahasuar me muajin maj 2023 brenda grupit të ushqimit, çmimet e nën grupit të zarzavate, përfshi patatet, patën një rritje me 4.6%, pasuar nga nën grupet peshk me 4.1%, qumsh, djath dhe vez u rritën me 3.6% dhe me 2.3% nën grupi mish, nën vizon Instat në publikimin e fundit për çmimet në muajin maj.